Të dielën e 22 shtatorit, Hani Elizit ka shënuar ditën e themelimit të kësaj komune. Kjo zonë e Kosovës si vendbanim ekziston që nga shekulli 16 me emrin Shar, ndërsa nga shekulli 19 me zhvillimin e tregtisë dhe ndërtimin e një vendbanimi të ri u quajt Hani Elizit. Në këtë përvjetor, Akademia Solemne u koncentrua në shpallje të Kudisi Lama si qytetar nderi kësaj komune. Ky çmim munda për herë të parë nga kjo komunë dhe u bë për mikun e luftëtarin në UÇK-s. Para 19 viteve kur themelua kjo komunë si pilot njësi, kryetar zgjedhet Mallzim Çajani, ku ndërkohë themelohet edhe kuvendi dhe trupat e tij punues. Pikrisht në këtë datë me rëndësi për Hanin Elizit, sot jemi të nderuar të shpallim qytetar nderi të Hanit Elizit, një personalitet të shuar dhe të respektuar siç është generali Kudusi Lame. General Lame është një emër që ka shkruar historinë jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë, përmes kontributit të tij të palodhur dhe për kushtimin ndaj lirisë, sigurisë dhe mbrojtjes së të drejtave të popullit tonë. Ai ka qenë gjithmonë në krahët Kosovës, si gjatë kohëve më të vështira, ashtu edhe në ndërtimin e një të armi më të sigurt dhe të qëndrueshme për të gjithë ne. General Kudusi Lame ka lindur në fshatin Gështenjë të Kalisit, në krahinën e lumës të rrethit të Kuksit, i biri Halitit dhe Mihones, a i mbeti pa babajnë në moshën 3 vjeqare dhe u rrit nga kujdesi i pandërprer i nënës Mihone. Ka një motër më të madhe, një vëlla që ka trashëguar emrin e babait Halitit, i cili kishte lindur vetëm 3 muaj pas vdekjes së babait. Shkollën fillore ka kryer në fshatin e lindjes në vitet 1958-1962, ndërsa shkollën e mesme për agronomi e krejo në Peshkopi në vitet 1965-1969, ku më pas për 2 vite ka punuar si agronom në kooperativën buqësore në Kales e Ujmesht të rrethit të Kuksit. Këtë çmim e ka vlerësuar lart generali Lama, i cili ka thënë se përveç privilegjit, ky çmim më obligon të kem edhe përgjegjësi para qytetarëve të komunës së Hanit të Elizit. Me ndjenjën e kënaqësisë të veçantë, vi sot në këtë ceremoni që ju organizoni për të më nderuar mua. Dhe pyes veten, nëse jam vërtet unë ai që i bëhet ky vlerësim e nderim. E me qenë se kjo është e vërtet, vi me shpresën që ta kem merituar këtë vlerësim e nderim nga na juaj. Duke përfituar nga ky rast, falenderoj nga zemra të gjithë këtë trev lavdiplot, falenderoj gjithë popullin heroik që ndërkohëra ka përballuar dalgët më të egra të fortuna. Ju falenderoj të gjithë juve të nderuar pjesëmarrës që më keni nderuar në mënyrën më të veçantë duke qenë prezent në këtë ceremoni. Falenderoj dhe nderoj me për ulje kryetarin e komunës zotëri Mehmet Ballazhi që e ka vlerësuar veprën time të nivelit sa të më propozoi për të qenë qytetar nderi në Hanin Elizit. Falenderoj të gjithë antarët e kuvendit të komunës, gjithë spektrin politik, lokal e qendror, që ka vlerësuar se unë jam i denjë për një titull të lartë, për këtë titull të lartë, dhe njëkohësisht falenderoj gjithë organet e qeverisës vendore, të cilat kanë ardhur në pranimin dhe miratimin e kësaj praktike nderi për mua. Respekt dhe nderim për të gjithë. Të parët e mi i kam në varrezat e dëshmorëve. Të rënë në vitet 1912 e 1913 në luftë me serbët. Prandaj unë vi sot këtu edhe me gjyshin. Edhe me gjezallarët. Edhe me kushrit. Dhe me gjithë shqiptarët e rënë për të ardhur në këtë ditë të lumtur për mua. Jam krenar që jam shqiptar. I dua të gjithë shqiptarët, pavarësisht nga mënyra që kanë zgjedhur për të dashur atëun e tyre, sepse secili ka mënyrën e tij si e do atëun e kombin, dhe askujt nuk mund t'i imponohet kjo mënyrë. Dënohet dhe dënohet rond vetëm tradhtia. Duke qenë oficer, gjithmonë kam qenë i obliguar të kërkoj më të përsosur, më të lartë, më të qëndrushme. Kam qenë i obliguar të jemi disiplinuar
dhe të kërkoj disiplinë prej të gjithë atyre që kanë punuar me mua. Dhe mund të them se nuk ka më të rëndësishme se disiplina individuale, familjare, kolektive, ligjore, kulturore, ushtarake dhe ekonomike, se vetëm prej saj mund të krijohet vizioni për të arritur të ardhmja. Është privilegj i jashtëzakonshëm për mua. Jem qytetar i kësaj komune. Ky vlerësim më obligon të përgjegjësitë mia pas këtij solemniteti, sepse gjithkund ku bëhesh pjesë, nuk bëhesh vetëm për të marrë vlerësime, kënaqësi e ngrohtësi, por për të marrë edhe përgjegjësi. Prandaj e ndjej se prej sot unë nuk jam vetëm qytetar i komunës Hanje Lezit, por dhe ushtari saj. Dhe e them këtë se unë kaq di të bëj detyrën e ushtarit. Pas kësaj akademie, të gjithë pjesëmarrësit bën homazhe te varrezat e dëshmorëve.